ty të është bërë një propozim me këngë. Propozimi dashurisë ty të ka ardhur me një këngë. Dhe gjë më të bukur dhe më të veçantë nuk ka ku të shkoj. Kur e kuptove që kjo këngë ishte e bërë për ty, ishte për të të propozuar ty, për të të shprehur dashurinë në fund fundit ty? Unë me Simon kemi qenë bashk, kemi studuar bashk për regjizur. Edhe kur studion, kalon goxha kohë bashk, sidomos në periudhën e sezonit, sepse është specifik e shkollës. Edhe në në semestrin e parë, në sezonin e semestrit të parë, kisha një feeling, një ndjenjë si ndryshe dhe thash, ndoshta e kam nga sezoni. Fakti që rinim gjithë ditën bashkë. Kur erdhi sezoni i dytë, ne po kalonim po prap goxha kohë bashkë. Edhe meqense në shtëpinë time ishte e mundur të mblidhej kursi, vjen kursi një ditë edhe Sajme bashkë me një kaset që kishte bërë një këngë të cilën e kishte prezantuar në një nga festivalet, koncertet e radhës. Edhe e lë kasetën atje. Gjoja sikur e kishte harruar. Unë e kuptova, edhe e kam dëgjuar atë këngën, nuk e di se sa herë, kam shkuar në shkollë me kufje, vazhdoja të dëgjoja, edhe bindesha gjithmonë dhe më tepër që kjo këngë ishte për mua. Nuk e di pse, ndoshta nga që unë kuptova arsyen se ai e kishte lënë kështu si padashur. Po atëherë në sezonin e dytë thash, kjo nuk është nga sezoni. Kënga po, ndjenja ime që forcohet, po kjo duhet të jetë diçka shumë e fortë. Dhe çfarë ishte Saimir? Ishte me të vërtet kështu një strategji? Jo, nuk ishte më tepër një strategji, se ishte një rrugdalje, sepse një shtek shpëtimi, sepse tash ta themi të drejtën, kështu mendoj vetë, edhe për veten, po edhe për ata që merren me art të tjerë, që duken pak sikur janë ndryshe nga bota, duken sikur janë më të shkompleksuar, më të shpenguar. Mirëpo kur thell janë njerëz, edhe kur vjen çështjet e ndjenjat, ato të vërtetat, jo ato të kamufluare. Pastaj, dalin ato frikrat e mos pranimit, edhe kështu që edhe më unë gjeta një shteg, nuk ishte puna se bëra një strategji, e kisha provuar në njëherë këtë gjë. Ishte një tip serenate e kënduar nga poshtë balkonit, po me kaset, se në kohën, kur ishim neve, nuk ishte balkone dhe serenata kështu. Po, ishte një mënyrë për të shprehur ndjenjat e mia, edhe funksionoi. Tash unë nuk është se ja sugjeroj të gjithëve që do funksionoi, po tek unë funksionoi, edhe jam i kënaqur.